E kam një sfidë për ty që ko pas kohë do ta përdori edhe me mysafirët tjerë. Okej. Okay. Ëh. E gati. Sfida është kjo. Miq mos lëndohet se balla ka me këndu, kështu që. Ja, na nuk e fim këtu me. Sfida kështu, thash mos pa iri se emisionin e kaluar që ka pas do. Okay. Sfida është kështu. Okay. Unë as nuk të pyes, as nuk më intereson çka fol, po ti ke me fol 3 minuta hiç pa të pyet kërkush. Pa. Ata lëshoj. Start. Okej. Unë e gëzonën e dëgjova deri më herët, edhe në fakt pak u pajtova, pak su pajtova, edhe kështu që përmendaj isha pas që me bon një debat pak me e gëzonën, mas ne me dal me djelëzën për balo, kështu që kam që me ngucë edhe këto. Po ti halja, se që... Edhe jo... Jo, për ti fol për vete. Edhe... A kena drejta na me replikua? Veç ti. Veç unë kam me fol. Këtu nuk... Nese, okej, të shumë kom parlament, dhe i gëmar, po nuk jemi parlament. Se ma përmende emrin. Ta përmend, kam drejt me ta përmend emrin. Edhe... Kështu që përmendaj... Pajtona në disa gjona, në atë kuptimin, po tham, që të regove e vetë një aktore, sene, pak më do këshim livdu këtu, a. Unë e di që më përshev ka edhe edhe aktore tjera, aktore femna tjera. Jo. Unë e di që ka, po mendej. Në është ajo profi... okej. Edhe në ese, do me thonë nuk i përmeni kolege tjera, pak do me thonë që të spajtona me ty, a dhe në që i shkonë mirë, për shamu mi përmeni, po mendej edhe kolege tjera, që... Ndoshtë të qaj e o genishtë, që e the ma herët, mu lidh pak me... Me ato që pse si ka përmen kjo. Zërën të halon. Edhe kështu që unë e di që ka dhe me dha këtur, a e në shkumë rësë të lëqë. Edhe asaj përket djelëzën e kam një keshë. Moti, nifëmi, moti edhe... I ka dhe kjo këtu kritika të vetë, a këmë balë, kur të fillon balë, o. Asë nuk të folë, asë nuk të lëran, asë vish ta gjunë topin, kështu që merë dhe ti, bënd që ka dush, e jene punë e dola në skejnë, nuk disha mja njës me knu, a që ka me bo, qysh edhe kështu që edhe kej ka këtut me ta të veta, edhe ma herë që ta për aplikacion, unë e di cilë një aplikacion e përdoke, ma shumë ti. A dhe të rëgoma. A gati rësullë që të mu pohurë. A e shini sa vështirë, i edhe 15 sekonda. Sa? Edhe 50 sekonda. Edhe 50 sekonda. Po tash nëse folim për Resulin, Resulin e në ka shti mu e djelë, dhe në si në ashti në mu vesh sport, sepse u vesh sot sport s'ka pos kohë, mu vesh në kostum, kështu që fatë kërsi që këmi rohën e ti djelë së viktime, viktime Resulit. Kështu që ti shumë që se këngu Resulin. Edhe Resulin ma shumë nuk mëjtë. Unë t'ju mbënë që... Ma shumë smajtë. A e shini sa fështirë, okej, 20 sekonda minus. Nuk a rritë e fundin. Kështu që këtu sull me kënë... Po, e kuptum. Alalë. E kuptum se zbesej që e kishe bua ato, se... Po, qëfarë të mdullin njës, më bona qullë. A një karakterin, një asizaj. Bona qullë. Po, kështu që... Uf, ha... A mos shumë pështirë me folë 3 minuta, se do qoftë une... A ma me të vërtet një avdo dorën këtyne politikanë. E, a diçka, se thë njerëzit kolaj për ju, dilni folni që aty. Po, e vërtet. Dilni folni? E din që shokë i profesion, unë e më përgjësi gazetuartë, gjithmonë i thëmë, bravo i qovë,